Përshëndetje shikues të nderuar. Unë jam Krishtin Gashi dhe ju po ndiqni emisionin Drejtësia në Kosovë. Gjatë këtij viti në rubrikën Policia ne kemi transmetuar një varg operacionesh të policisë së Kosovës. Ne sonte kemi përgatitur një përmbledhje të këtyre aksioneve, e po ashtu një përmbledhje të të dhënave statistikore të operacioneve të policisë së Kosovës. Po fillojmë me dy prej operacioneve të policisë së Kosovës të zhvilluara në rrethin e Prishtinës, e të cilat kishin për qëllim arrestimin e personave të kërkuar nga gjykata. Ti ndjekim. Gjërimet në vazhdim janë bërë në bashkëpunim me zyrtarët e policisë së Kosovës. Personat e paraqitur në këtë pamje janë plotësisht të pafajshëm, përderisa të dëshmohet e kundërta me vendim të plotfuqishëm të organeve të drejtësisë. Fjallë për tre persona dyshim dhe urdërrez gjykatës dhe të arrestohen. Janë të kërkuar për vepra trauma penale. Arrestimi dhe të bëhet dikon në regionin e Prishtinës bashkarisht me njësin për hetime rajonale. Për shkak të rrezikshmërisë lartë të operacionit, jemi një numër i konsiderueshëm i policëve, të pajisur me gjitha pajisjet e nevojshme për kryerjen e kësaj detyre, edhe sigurisht edhe anë të zjarrit. Alfa Viski 100, Alfa Viski 200, për Alfa Viski 2, unë e vëqë vazhdova. Ta shemi njësë në drejtim të lokacionit ku do të intervenojmë. Mrena kohës 10 minuta do të jemi në lokacion. Edhe do të kryjmë intervenimin. Alfa Viski 100 edhe 200 për Alfa Viski 2. Do me thonë nuk ka nevoj me shku me alan, me siren. Me qenë se rruga është qelë, do me thonë shkojmë në njërë që gotër. Vetura e fundit cila është Alfa Viski 100. Shpejtësia është në rregull, po mundesh me kërcit. Për 2 deri në 3 minuta jemi në lokacion, 2 ose 3 minuta. Pregadit në edhe njëre me pajisje, kontrollën. Regula prano, metra 0, prano. Jemi ofër lokacionit, shumë ofër lokacionit dyshim. Thank you.
Lokacioni dyshim, shtëpia e para ka ana e djathtë. Shtëpia e para ka ana e djathtë. Një për personat dëshimt është arrestu, është në taku në shpi. Dë personat tjerë nuk janë për momentin shpi. Tash dhe të shofi me polic fetus për gjithë për rastin se qka do të veprojnë atutje. Vogël të pjestarve e lenë në sigurim perimetrit, tjerë gjithë në vetura dhe presim për urnat e ashme. Alfaviski 100, e pranove mesajin? Kuptova. Dere tashë bastisëm
shpinë personave dyshimt, njëni prej tyre është arrestu, janë edhe dy, do të thonë që nuk kanë qenë në shtëpi. Tash e kemi informatën që ata jetojnë me një banesë në një tjetër lokacion. Këta janë dyshimt për tentim vrasje. Vazhdo. Ja, këpër e mështë. Vesh dhe zë dritë. Tërheq edhe për metë në shkojnë vetura për esin. Personi tjetër i dyshimt, ose dy persona tjerë dyshimt, dhe me tonë nuk janë këtu. Informata ka qenë që mund me tonë këtë banisë, po nuk janë këtu. Edhe lokacioni i dytë, ku është supozu se mund me qenë dy dyshim tjerë, e kemi kontrolu, nuk e kemi hasur dyshimt. Tash dyshimtin e parë që e kemi arrestu në lokacionin e parë, do të transportojmë në stacionin policor të njësisë të krimeve rajonale edhe operacioni jonë do të përfundoj. Gjash persona janë mashkuj një femën është. Qëta mashkuj të domonë dhëtë me fillimit dhëtë me i nolë krejtë. Se sigurin nuk e në gjeni, edhe na nuk e në gjuhën, po e kena morë një foto, një kolegi ju një veç e në gjeni këtë personin, që kjo është personi, kjo nuk flenë në shpitë vetë, po flenë në shpitë të qinë vetë të një. Qëto që na dhëtë me shkuë, qëta të bëjë lafënë me ato dhecin, në shku njëna njësia dhe së udhë në shku më fillim është që shpilla ku banë ujnë ta, që është e banë ushë mërë dy kotëshe, mi po konë dy onë të ka këj mjedolje, edhe ka rrugë edhe në bërë. Edhe një njësë si si tjetër në shku në këtë shpinë e fëqinëve që flenë që këtë personi dyshimt. Edhe dhe sa të shtimë që të otën mojë dhe një krejtë, dhe sa të shtimë që të otën e kontrolë të ne, kata kata këqyrën për senë tjera. Si që koptu të nga takimi me nxjesit, po jena që shku një aksion, jena njësi për zbatimin e urdresa, unë nëmbirin me arrestimin e persona të kërkuar nga gjykata, kemi të bëjmë një person, nuk është i dënu në kumë i ditë për i dënim me matrona, mirë po natyra e veprës edhe personi që është i papërshtatshëm, është një person që nuk i ka përgjigjë asë njerë ftesës, këna qenë disa herë, nuk këna mujtë me kontaktu me të, pra janë papërshtatshëm për policinë. Kështu që e këna bo kërkesin, jena me njësin rësohut, ferizojt dhe të aparatur, jena duke shku me zbatu urdresën. Mirë po, prioritet e kena zbatimin e urdresës,
po kemi informata që atë lokacion, dhe mëna e familje miret edhe me furnizim apo shqiblerje të armëve, dhe kështu që dhe mëna aksioni ma shumë prioritet e kozbatim në urdhëreses mi po mujna më morë edhe me gjetje të armatimit. E pshaj që të ty. Usukut, nalit të zbërdikosh, nalit të zbërdikosh. Hinë për pola. Shkopur. Këndi, që është dira, mëni me hi. Që kjo dhujë më akonë që ka flajnë ta? Që kjo? Që stojnë më shaj? Sa shtë, ha? Që gjitha? Të kam me. Në dokumentë me e dhonë gjithë qyshë. Po dhe në shku në qëtarë dhe i kam. Në në vetë që ka. E të në kam. Të e tizi? Të e tizi? Të e zëjtë, kam unë për e zëjtë. Që a mbjene? Në shumë. Të e zëjtë. Të e shku në kam bobë, si të s'kam. Në gjithë bobës të nga mbjene. Se mërja shenë një qatë një. Shëtë. A o mirë. Ku ki vlonë? Sëtë. Ka është? Zdi. Ka qenë promë që? Jo. Ska qenë, a? Për dhe në ashtu jenë përshkaj në orë? Po, për di ashtu jenë përshkaj në orë, po. Këna qenë disa herë ditën, e këna lonë ftesë, nuk është përgjeshtu që na u duhet me... Po, dhe natë këna na duhet që në shpesë e zonë, po. Ti duhet mollë me neve, ti ki ashtu kështë të di ki do këndërua ti papaku, duhet mollë me neve. Për tira cenë të arbisë të dhe. A kje leje për qatë orëmë? Leje, a kje për orëmë? Ko djoli, zdi ko. Cëdhe është djoli, cëdhe është nëmet, ku në është? Unë të nëmë, sot vidi. Prosti që poshtë gjithë të jetë nëveç në bastisje, një person e kemë të arrestuëm, një orën me këna gjithë dëmonë pa leje. Personin e arrestuëm është të dhajmë me urdhëresë gjykatës, i kërkuëm, një për personin që këna orë, ende nuk këna hasë në tonë. Si pas familjore nuk më duhet të shtepe. Kështu që po vazhdojmë deri në fund. Alfa kontrol, alfa kontrol, alfa asfalt 6-3. Kolegë, po të njeftoj, operacioni që ka njeftu ma herët veç ka përfundue, e konsiderojnë si sukseshëm, një orë me këna konfisku, dy persona i kemë të arrestu një, me urmënezë gjykatën, të sa tjetë e përra në bojtje pali. A pra në
dhe më në këtë moment e përfundojmë operacionin në fshatin Sharban, ku vendi komunal i Prishtinës. Aksionet të tila, policia e Kosovës ka pasur me qindra gjatë këtij viti. Mirë po ajo çfarë është vënë në dukje nga të dhëna statistikore të policisë, është rritja e sasisë së narkotikëve të konfiskuar për dallim me vitin 2011. Të dhënat e policisë tregojnë se gjatë këtij viti në 10 operacione janë konfiskuar mbi 1300 kg substanca narkotike, prej të cilave 1200 kg marihuan, 92 kg heroin, si dhe 10.000 bim të kanabisit. Kamerat e rubrikës policia kanë qenë në 3 prej operacioneve kryesore të drejtorisë antidrogës, ku janë konfiskuar mbi 400 kg marihuan. Informacionet të siguruar nga tereni, ne kemi arritur si polici bashkarisht me gjitha njësit e tjera përves njësit e të antidrugës që të koordinuar një operacion të mirë dhe të sukseshëm. Këti operacioni i ka paraprirë sistem një punë hetimore dhe operative nga drejtoria për hetimin e trafikimit me narkotik, ku një rimolkjo, një kamion i madhë të thëti ngarkuar me një ekskavator, me siguri mund të shini edhe fotot atje të morra nga vendi i ngjarjes, i kamufluar, do të thënë, mbi ekskavatorin në gumat, e këti i kanë qenë të vendusra sasia për 258 kg dhe e fshihur. Kjo pra është sasia që është hasë, është një bunker këtu i rregulluar, edhe aty kanë qenë të vendosur narkotikët. Këtu në vendin e ngjarjes, ku janë gjithë këto narkotikë, është duke u bë shikimi i provave, do të thonë nga ana e njësisë së krim teknikës. Të gjitha këto prova do të procedohen në gjykatë, së bashku me personat të cilët janë në arrest në momentin. E pamë se si u zhvilluan 3 prej operacioneve kryesore të policisë së Kosovës
Në luftën kundër rrjeteve kriminale të cilat trafikojnë narkotik, por gjatë vitit ata të cilët kryen operacionet e tilla në ruajtjen e rendit dhe ligjit nuk mbetën pa u dëmtuar. Gjatë këtij viti një zyrtar policor i Unikut u qellua me armë zjarri. Gjatë kohës kur ishte në detyrë, kamerat e rubrikës Policia ndoqën këtë ngjarje. O, atë gjujam golfin. Bine, kemi informat që t'i këmët që t'i agoshëm edhe në të shkojnë në banë t'im. Policia gjatë detyrës zyrtore patrullimit kom në qendër të Unikut e ka ndarë një person me rast nga personat të caktuar ka hosur në rezistencë aktive, ku si pasoj kemi pasur dy polis të lënduar, njëri edhe me armë zjarri, të cilët për momentin gjenden në trajtim mjekësor, ndërsa këtu në vendin e Gjorës në ndihmë na kanë ordrave njësitë specializuar të policisë së Kosovës si hetimet rajonale, njësiti operativ apo siç njihet njësiti special dhe njësitë e tjera elite. Për momentin personat e dyshimt janë të identifikuari, njërin nga ta është arrestuar edhe nga policia Kosovës, për të tjerët jemi në kërkim e sipër. Patrulla policore e cila ka qenë me patrullim këmb në qendër të qytetit në Unik, gjatë kryes së detyrës zyrtare ka hasur në rezistencë aktive nga një grup i caktuar i personave, të cilët fillimisht i kanë pengguar patrullën policore që të kryejnë detyrën zyrtare, dhe më pastaj ky grup i personave ka filluar që në mënyrë të dhunshme me mjete të forta dhe të përshtatshme të godas patrullën policore, me rast njërin nga zyrtarët policor ka qenë edhe i alevanosur nga dhuna që ushtruar nga ky grup i personave, të cilët kanë arritur që zyrtarin tjetër ta plagosin edhe me armë zjarri, dhe si pasojë kemi pasur dy persona të lënduar, njëri me mjete të forta dhe tjetër me armë zjarri, me rast është dashur që të dërgojmë në spitalin rajonal të Pejes. Policia e në Unik ka marrë të gjitha masat duke mbrinë në vend zjarrje. Kemi pasur asistimin edhe të stacionit policor të Deçanit, njësive të specializuar të drejtorisë rajonale të Pejës, është bërë ekzaminimi i vendit dëgjores, është bërë identifikimi i personave dhe në një afat shumë të shkurtër është bërë arrestimi i 5 personave të dyshimt, të cilët me urdhë të prokurorit të qeshtis është caktuar masa e ndalimit ndaj tyre. Rastet e tilla nuk do të tolerohen të ndodhin në komunën e Unikut dhe nuk do të zbeti moshi as i sigurisë, as i policisë, por as i qytetarëve të Unikut. Operacionet të tjera të policisë së Kosovës u zhvilluan në rajonin e Prishtinës, kundër vjedhjeve dhe grabitjeve. Kamerat tona ndoqën edhe këto aksione. Ku jemi në këtë? Rruga me gjenit. Hajde ma shpejt, pak lutë, ma shpejt. Në regull e kem pranu. Është një personi që li ka kry një vepër penale vjedhje. Kala statik 2, i merë të kolegë, që janë vjen mas një? Kala statik 2, i merë dy kolegë dhe vjen mrapa me neve, nisë me jërë.
i cili për 30 resht. Vazhdo. Kolegë, na jemë të nërdorë, në të duhet në gumë, në mesë të terenit të krejtë. Vetë transporti ka me bua ta, në regull është. Dasjana që dhe i ka vjedhë, i ka në pshefra në lokacionit tine. Është banesa në rrugën e Tiranës, afër stacionit trenit në Prishtinë. Një fiksin e ka përduar gjatë djeles. E këtu, e bastisin shpiri, atër kontrolojnë. Kala që jujme sot dikosh. Që pas ka sene tjera këtu? Që ku pas ka sene tjera që në vjerë të? Që tullu këta? A ka dritë të? Sa e? Një për një dhe jeshtë në ndrimit, vendosë në një pikë kontroli në përru kryshtë ku mundet me pos dolje që kjo grabitja me orë. Ku ki tjera sene? A? Ti të shenë? Jo, me basis pas e po, për ti me nga të reguhe. Sara që i ki vjetë, ku i kiron tjerat? Qëtu e në tërbit? Okej, që vjen për e dhika? Saj? Në strek pa fotografi. Që kjo thika, që du? Ku ka ndohë, kjo këllim që se kemi në formopër? Kolegë, kjo ka ndohë, parë një 15 minuta, ndrome një smajtë në moshi, Gjatë bastisjes të personi dyshuar janë gjithë senet cilat janë vjedhë në lokalin dhe për cilat do të përgjigjet. Prej këtuajt, si pas informatër që jenë dëgjurët e jo, këtë moment ka ndodhë një grabitje e armatosën, do të orientohem lagjën e autoqyte gjambazve në afer parku qytetit dhe do t'jemi në kërkim për të dyshimtet cilat e kanë kry dhe e për një grabitje që ma herë. Dhe me informatën e pranum nga Alfa Kontrolli se në pjesën e arbisa për këforit jenë 4 persona dyshim cilët që një orë janë të sila tjetë po planifikojnë të bojnë diçka. Jemi në detim të konfirmojmë informatën edhe eventualisht nëse i hasim personat të bojmë verifikimin identitetit tyre edhe kushe në ta persona t'i. Thank you.
Ta gjujte! Kur që për gjujte? Qa gjujte për është? Ha? Kur që nuk gjujta? A në kështë pun këtë? Te për, te dy në luna! E kom arrestuar këtë jetën e kemi arën, hadë të vetura me nërë. Lidhe me grabitjen, e cilë ka ndodhër një orë edhe të minuta ma heret. Është ndaluar një person, në cili dyshohet që është pjesëmarrës, dhe gjatë arratisës tine ka gjithë revolën në vetur, kështu që jemi të vetë njësine e forenzikës edhe të usit në kjo dhe primet tjera policore. Arma e cila është gjetur të i dyshimti, si pas përshkrimit viktimes dhe ka ndohet grabitja, një orë maherët, është përshku si ka qene barë, edhe metit gjatë procedurës e timeve të vërtetohet, a është arma e njëta jo. Gjatë vitit që po e lëm pas, policia e Kosovës pati aksione për konfiskimin e armëve të zjarit. Si pas të dhënave të policisë, gjatë këti viti u konfiskuan 815 armë zjarit. Njëri prej operacioneve më të mëdha në konfiskimin e armëve të zjarit, ishte ajë në rrethin e hanit të Elezit, ku konfiskuan një sasi armësh dhe eksplozivit. Sot me datën 02/10/2011, njësit patrolluese kufitore nga Togu B, të përkrarë edhe nga zyrtar policor nga Togo A, drejtoria rajonale e lindjes Kaçanik, kanë organizuar një patrullim në kamp për rreth brezit kufitar Kosovë-Maqedoni me qëllim zbulimit të shtigjeve të reja të kontrabandimit dhe kalimeve legale. Si rezultat i këtij patrullimi në kamp, në një vend, në një përrusk përballë fshatit Tremjak, kanë hasër në një mulli të braktisur, ku më parë, në cilën dyshohet se ka predha artillerike, granata dhe kundërkombëtarisë dhe arsenal luftara. Tani kemi mrinë lokacionin e fundit ku kemi mundur të qarkulloj me makinë. Ta shetutje do të lëvizim kam për me mrinë të vendin ngjarjes. Në bas koordinatat që kemi morë nga njësit patrulluese kufitore, dikon via Irurë rreth 700 metra kemi me qarkullu në kamp. Ja, pra si që përshirë, këtu bëhet fjallë për një sasit mëdhe të artilleris, të praktisër ku më parë. Po është e papërdorshme si shpëshije, edhe pjesa e mbrëmshme po të disa sanot, të cilat nuk janë vërtetuar ende se çfarë kanë këta. Vetëm këto si përfaqësi shihet se janë kanë bënë me predha artillerike dhe një pjesë granatave kundërkombëtarike. Ja si që shihet se rrugice kanë qenë duke patrulluar njësi patrulluese kufitare në kom. Edhe në këtë vend, pa mrinja 50 metra të vendin gjojës, kanë hasër në këtë minën e kundërkombëtarisë, që si të shihet ka qenë vendosur më parë. Tani kanë mrinë vendin e gjojës edhe njësia e deminimit nga FSK-ja dhe njësia e deminimit nga Kfori, të cilet do të bojnë sigurimin e vendin gjojës dhe do të përcaktojnë saksisht se për çfarë lloj armatimi bëhet fjalë. Ka shetutje, siguria dëmonë e vendin gjarës i takon të rëndësi. E rreti i hanit të Elezit, unë edhe për kontrabandën me mallra. Kamerat tona ndoqën në disa raste operacionet e policisë e Kosovës në konfiskimin e mallrave.
Janë kje e Koboza për Indien 2. Baza sa për njoftim njësiti e time rajonales bashku me patrolën drejtim zonës tonë për gjithësisë. Tash bashku me patrolën jemi duke shkuar në lokacionin që e cekum më herët. Dhe, ku pe zonë këtu pritën? Më herë që ishtar, dhe thonë dhe t'arë një pak një pjesë në kohën, dhe dhe zonë me një skajt rrugës, dhe dhe zonë një pozicion një pikë në përshetë vazhdimit. Atëherë po pozicionomi unë e ti këtu, në të dy kolegët ma poshtë, jemi në brezin kufitar, Kosovë-Macedoni. Në atë anë atje është fshati Bardh, kurse në anën tjetër ku gjinde me një është Hani e Lezit. Kjo është rruga e cila ceku më herët patrolla që dyshohet për kontrabandim të madhra dhe kalimi ilegale. Tash kemi zonë pritën, por për të vëzhguar duhet të fikim gjitha dritat, për mos u vretur nga ana e kontrabanduesve ose personat cilët kalojnë ilegalisht kufirin. Kolegë, po vrejnë disa lëvizje. Janë duke ardhën drejtimin tonë. Vazhdoj. Vazhdoj. Nëtë përtio! Nëtë përtio! Kur ta është teritorit Macedonis, nga ona jonë do t'i njoftojmë policinë Macedone dhe do t'i të regojmë që personat e dyshuar ka nikur në teritorit tyne, kurse ku altë kemi arritur t'i ndalim. Tash i kemi në zonë dy ku altë, në brezin kufitar, Macedoni, Kosovë. Ku altë janë kontrabanduze, në momentin që kemi dhonë në urdhën mund dalë, personat nga ka një kur të dyshuarit, kurse kual kemi arritur që t'i ndalim. Në shikim parë, në malë po dyshojmë se ka duhan pa përpunum, duhan ngrim, edhe disa rolne cilët janë me sigurit reklamat. Tash, kual të ndaluar, të bashkëm e mundën kontramanduar, jemi duke për cilë dherë të pika kufitare e honit e lezit. Më saksisht të dogana e Kosovës. Komollin e konfiskuar do t'ja dorëzojmë doganës për procedim më të tjeshëm, kurse kualt tash i konfiskojmë me urdhën prokurorit dhe u dorëzojmë karantinës kontraktuar nga ana e avukut për strehim tyne. Kolega, bëjmë zbrazin këto. Grejt, sa zë. Grejt. Zesh përshijet, kjo është dohani pa përpunuar. Që kjo pjesë. Ta është e këshirë me pjesën tjetër se qka ka. Qëmë këto pjesë. Qënë kanë me numra. Me siguri për dërgusë dve qantë. Këtë qenë ka mali ndryshëm, nuk është i njëjtë si ajë më herët. Kjo
folia për ambalazhim, për firë. Tash pasi kemi bërë zbrazjen e mollit kontrabanduar nga Kualë, si të kemi ndalë në brezin kufitar, mollin e kemi shqyquar, ku kishte duhan të papërpunuar në paketimet të mëdha, sidomos dhe përbërjet plastikës për ambalazh. Tash në praninë e doganës e shqyqojmë, e numrojmë dhe bëjmë praninë e dorëzimin të këto, ku nga unë atyre do të vazhdojnë, me gjitha procedurat e tyre për kompletimin e këtij rasti, kurse nga ana jonë do të vazhdojmë procedurat tona për të zbuluar kryesi i kësaj vepre. Nga ana e timit regjional të policisë kufitare, është sjellë një sasi e mollit, e cila është ka tentuar të kontrabandohet në territorin e Kosovës nga Maqedonia. Ne kemi bërë pranim dorëzimin e mollit dhe nga ta shitutje ky mall administrohet nga dogonat e Kosovës dhe ditë të ardhme do dorëzohet depos qendrore dogonës. Tash nga ona jonë, e kemi dorëzuar rastin dhe mallin e kontrabanduar dogonës në pikën kufitare të hanit të Lezit për veprime më të tjeshme nga ona e tyre. Kurse, për Kualë, cilët janë përdorur si mjet për të kontrabanduar mallin nga territori i Maqedonisë, territori i Kosovës, është marrveshja e Avukut, cilët do t'ja dorëzojnë Kualë kompanisë së kontraktuar për strehimin e tyne. Gjatë patrullimeve rutinore, policia e Kosovës hasë edhe në shumë raste të dhunës në familje. Kamera tona ishte në dy raste të tila. Nga Elfaboz morëm një informatë se në rrugën ku vendi Lezhës, ka dhunë familjare, jem në drejtim shofim si shkom pyetje. Po të jam, që të arë dhe bërë të jam shef. Ko të jam? Sirë arë dhe jam. Sirë. Po të jam policia? Policia, hape të jam. Përveç kem arrit këtë lokacion, jemi këtu informojmë edhe pak që kom pyetje. Qa ka ndua sante? Konflikt. Qfar? Shka? Na qëmë këtu një sitin e Krim Techniques. Me bo një fotografim këtu se ka demolu shumë në shpi. Qysh ndolli? Shpudi, për malë bitë. O nësën të e morim atje, flasim në prokuror, këshim që po të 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 O, më të bërë të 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 Nona Të e që Dona Më të Ljus ka met i këtu me mu. Kjo ka met bërsh ta 2000 ljus. Edhe shatë të dikur. Jo, i këtë njës vetëm ta 2000. Po, ljus të në ka met të ka të ka shku në Shqipni. Unë ka met bërsh ta 2000 me babën. Ljus ka met. E onë e ka më lip gjithë konë. E ljus ka të met bërsh, a ka traumë ma të mija? Ljus ka met me mu. Si shifet, si pas informatet që kemi mon nga Alfa Bazë, është e sakt. Kemi arë lokacionin e tekur.
ku shihet se djali këtyre ka bo disa demolime, ka bo dhe dhunë në babë e nëmë. Ta shqem të morë me rast, djali në morë në stacion edhe këshyrim ku të lasu me prokuror që ka bojnë me ta. Aja nisi më më gjutë, me qira, qira, me qira, me sende këto. E, me bërë një blokë ma ini këto. Atërë unë e bërë në rëva që qojë, me keksa. Po me të e shonë në në, po me të gjutë. Qëtë letë pësërë? Dhe e po veshës në fërës? Ma jak në nanë që të ju me në. Qëtë janë? Ka përë. Ba, bërë me gjutë, ha? Ma mëjtë pra si që patë edhe vetë, gjendja e babës ishte shumë e rëndë, pasi që djalit i që një kohë ishte duke ushtruar dhunë. Këtu kanë edhe njësitë e hetimeve ku bën arrestimin e personit, kanë qenë në stacion që të merren me ta. Na po vazhdojmë këtu me deklarata, të përfundojmë dhe të kishim akoma nevojë për tretment mjekësor prindit. Alfa Baz 22. Kem përfundu këtu rastin që kem dhunë familjare, kem marrë deklarata nga gjithë. Kem vetë, a ka nevoj për tretment mjekësor, nuk ka pas nevoj. Kem jem detim stacionit për me kompletu rastin. Vardo, po duke. E kemi pranuar një informat për një arkuse se të restorani që në sotë vlo përnar. Një person të emra është të kështë redu me për përnarit. Kemi adhitë vetëm të amore me emre në Raimunda se ka qenë shumë shqetsume. Ju pretë aty në dhomë njën për dhomë të restoranit. Mire, kuptova. Po nisë me njerë në drejtim, e njëftën edhe patrollën një letë të vjenë atë lokacion. Po, e pranu me të ozën. A ki diçka me veti, i në nështrosh një kontrolit. Një nëzër për mi automjet e qëtë që to shakin qepa. Sotri, kemi nevoj me kontaktu me një femën. Aja ka morë në telefon, stacion policis, edhe ne jemi nga duhet me kontaktu pa tjetër me ta. A për nga qënë? Hajnë. Qa ka ndodhë? Qa ku dhe në ti? Nën stop, gru shta shjelë, ma qësi më ka bo, qësi më ka bo, këto. Unë kam nevoj me më një muve që diqka. Kur tra? Po patë mundësion e paguj hotelin krejt. Me mujtë me marë bagajshin të mteshave, të që kam. Masane e kur tjetë autobuzin me njësë që me ikë. Oshtë në cudë dhunë, që është të shtru dhe ekspizuën, dushë me orë në leve stacion policisë,
I qatë durë të mrapa, edhe në gjysë e vijune, se nuk jam të lëshar. Nese ti nuk e respekton urdrin të, shkakton një vepër tjetër penale që thirat më zbatim i urdrit për të një zëshar. Nuk patajë në këto, nuk kine... Atëherë njëmë në të tërëmë për të... Ty do t'jesh i pranduos për gjithë syrë. Ja, është ti për në të tërëmë në përdojë forë. Që është ku më forë që s'pi përdojë në që dhe më përdojë në që dhe më përdojë forë, po t'i s'pi në në ti nuk po pranon, nuk prangos. Dhe dhe që s'ki nuk po probleme, unë... Zhe më prahet që nuk po pësam nëse... Kështë një, një më bëjë i kina. Një. Ky vla ka kartonin e në rrëtë. Ishtë për të. Pra i të më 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 të Cila sprejkë se po, unë këmë shkaktu. Unë jem qaj se këmë shkaktu. Cili ka shkaktu? Nga se ty ke shkaktu dhe unë shkaktu. Këto në shohë, unë e këmë shkaktu. Jo, përë të të shkaktu. Shkaktu të shkaktu. Shkaktu të Bravo Boza, po ka katërmi. Bravo Boza, pranim. Jem të shëqëru dë persona si të dëshuar dhe viktim drejtim stacionit. Po, e kemi kuptu me tashin, pa ka të një. Kë, la i tina, ka përdojnë kur këtë e të jetë? Jo, jo, ama kë do me thonë, non stop që na një, që na nëllë problemi, fjallë me fërë këtë, me këtë s'ka mund kur gjoa. As me këtë teme, nësë një amësu më rejë për i këtina, ama Santi la shfund gjithë shkajet, nuk po du, nuk gudzon me i kësa. Këtë incident që është raportu, patrullat kanë arrit me kohën vendngjarjes edhe për kunder gricave në rrugë edhe kushteve jo të mira atmosferike, po shi që ka rashën borë. Në incidentin, në fjallë, jenë arrestu dy dyshimt, pashtu është qëshrua dhe viktima. Viktime së ka ofru në dy mjekësore, bëtë fjallë për veprën lëndimi letë tropor, viktima është shtetase e Shqipëris, njani prej dy dyshimve është nalë, në bajtje me urdhër prokurorë. Shikues të ndëruar, kjo ishte një pjesë e punës të policisë të Kosovës gjatë këtij viti. Kjo ishte e të raportonte. Ju mund të na ndiqni në drejtsianekosov.com dhe nga unë Krishtin Gashi, deri të dielën ardhshme, mos e shkelni ligjin.